Zëvendës Ministri Brendshëm Ferdinand Poni pranon se disa bashki janë bllokuar nga votat politike në këshillat e qarqeve në administrimin e ndërmarrjeve të ujësjellësit. Në muajin nëntor, furnizimi me ujë në disa qytete u fut në kolaps, pasi çes shpërndarja ndërpreu energjinë për faturat e papaguara nga ujësjellësat. Këshillat lokal kanë ushtruar autoritetin e tyre për mendimin tim me ekses në tekalim të autoritetit tyre, sepse ligji dhe kushtetuta kërkoni që leadershipin përsa i përket veprimeve administrative apo dhe financiare, e ka kryetari. Përgjithsisht, po ky është një problem totalisht midis kryetarit të këshillit. Gjatë shqyrtimit të projekt buxhetit për pushtetin lokal, opozita në Komisionin e Ligjeve kontestoi politikën qeveritare në shpërndarjen e grantave teknikësit vendore. Me kushtet që ne i vëmë kësaj transferi të pakuzuar, i akuzojmë 60% të fondit për paga dhe madje i themi që në qoftë se në 9 muajin e parë ju bashki dhe komuna s'keni paguar faturat e çezit, të gjithë fondin e 3 muajit të fundit do t'ja u marrë qeveria jo më me akt normativ se bëri çevjet, po do i fusi një të marrë direkt sepse kemi miratuar në ligjin e buxhetit të shtetit. Nuk është vetëm shqiptar modeli, është model europian. Janë ato kontratat që quhen shtet rajon 12-7 20 miliard investime publike garantohen vit për vit në njësitë e qeverisjes vendore. Pas një diskutimi të gjatë, Komisioni i Ligjeve në rolin e ndërmjetësit ka bindur qeverinë të shtojë numrin e komisionerëve pranë avokatit të popullit. Igli Totozani argumentoi se në vitin e fundit pranë këtij institucioni ka mbritur mbi 4000 ankesa. Në institucionin e avokatit popullit ka një bum ankesash, më mund t'ju them që sot pa u mbushur ende viti, janë kaluar të gjitha rezultatet e 12 viteve. Ndërsa Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive i drejtuar nga Adriatic Lalla prej vitit 2008 është kënaqur me fondet e akorduara nga qeveria për vitin e ardhshëm. Zoti Lalla, i dekretuar një ditë më parë për postin e krye prokurorit, nuk zgjodhi të përfaqësojë vetë institucionin që drejton. Duket më shumë i përqendruar në sfidën që e pret në detyrën e re pasi të votohet në kuvend. Debati për buxhetin në Komisionin e Politikës së Jashtme është përqendruar tek borxhi që qeveria ju ka firmave private. Sipas opozitës, ky borxh shkon deri në 300 milionë euro, por Ministria e Financave nuk e pranon borxhin ndaj kompanive. Këto të fundit, sipas ekzekutivit, kanë kryer më shumë volum pune sesa projektet.